bravo, Vaisa, bravo, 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 bravo. Se jetate kongën, Manusha që lui e merito. Atë merito. Lese e kënoj vetë, Lena, Lena. Unë do kënoj Vaisa, ju do kërceni, d'akord? Ha? Manusha që lui ma abeli. Leta që dhe nga burra me në mundë të një më nga prorë. Lui ma beli në rashtë të dashuri. Po, të së qërë, ha? Lui ma beli në rashtë të dashuri. E si ato drejtërojët e komandum. Pa lidhje. Atër, javë në galuar më zgaboj të transmituam një mjek në cakrën të fjerit që të bënd të eko. Ylli muqeli. Eko, e dini qërë është, në përmjet ultratingujve, aparati lëshon ultratinguj, këthejnë pas dhe ndërton imajin e stomaku të veshkës të mëlqis, ku e dhjamosër, ku jo, ku me gurë në veshka, ku jo, ku me ulqër, apo jo, stomaku. Që bëjnë 4 vite shkollë. Të vogla, 4 vite! Dhe, për të arsye pa isen me një diplom, thot, imagjerist. Që nuk e lejon ato të bëjt dentistin, jo, kardiologun, apo asgjë fare. Po kjo është për landin e Tiranës, vetëm. Nërsa në fjerë, e thamë, fjerë funksionon ndryshe. Mjafton t'je principata e fjerit, mjafton t'je është një mjeki për gjithë shumë familje, mund të bësh eko, mund të qosh receta për të mjekuar infekcionin në veshkave, që është penale, është kriminale. Në fakt, pas transmitimit të asaj kronike, pa fund ishin komekte që në erdhe për denoncim ne. Këshu e ka bo babës tim, këshu e ka bo nënës time, njoni kisha probleme, qova babën spital, me zi e shërume, me zi e bëm. Kishte dhe për këmbët, kishte dhe për romatizme. Po, eko dobler, edhe që është eko dobler vajza për damarët, që fillin e në piksen, që të kryin varicet. Pra ne i quat... E botaj, eko dobler. Pra ne i quat mjek i përgjithshem, se i bënd të gjitha. Që e ka kuptuaj 6 vjetë shkollë, a mjek i përgjithshem, a mune? Nuk është mjek gjithëbërës, po i përgjithë. Nuk e di a ka tentu në CV-n e ti të bëj koronare. Po i erdhi rasti pse jo. Po pra tjetër. Mos shkoni për koronare se... Oke, në fakt sot do të flasim sepse çështja nuk mbeti me aq. Kërkoj që të prononcohesh e urdhri mjekut, specialistë të tjerë që flasin qartë e pastër. Ndiqeni pak. Ka pasur një jehon të jashtëzakonshme në publik rasti transmetuar pak ditë më parë në emisionin Stop sa i përket një mjeku të përgjithshëm konkretisht zotit Ylli Muçelli në qendrën shëndetësore në Cakra, i cili në orar të punës bënte ekografi të ndryshme jo në përputhje me licencën që ai ka. Pra ai është vetëm mjek i përgjithshëm. E rikujtojmë së bashku se për çfarë bëhet fjala edhe një herë. Nga më shkaptuar kë infekcion të shkës? Në babë të pesu e të shkës. Po ku ishe të anë? Po nuk broma më mjekova në mbalë. Ti prajsa dhe dentisti. Dhe dentisti? Nuk është e vërtet që punove të klinika, që si që punon zakonisht? Ja. Ashtu, ha? Dhe mbalën t'ili? Dhe nga anë tjetër, kemi një ekzaminim profesional në një klinik këtu në Tiranë. Kjo paciente nuk ka fare probleme me veshkat. Materiali transmetuar në emisionin Stop është publik në të gjitha rrjetet e radiotelevizionit Klan, ku në YouTube në fakt dhe jo vetëm kemi parë komente reale të denoncuesve të cilët janë ankuar përsëri për këtë mjek. Ja se çfarë thon ata. Kam edhe një rast nga ky zotri dhe ai ka bërë babait tim një vizitë. Babai im vuan nga këmba dhe babait tim i dhan ilaçe. Mbasi i piu këto ilaçe, kemi shkuar me urgjencë në Fier dhe kemi vajtur në çastin që nuk ishim se çfarë të bënim më. Babai bëri serum dhe ndeti 2 ditë në spital dhe pastaj vazhdoi medikamentet e sakta. Qytetarja tjetër thotë se aty gjithashtu është një zonjë që mashtron njerëzit për analizat. Sipas saj, ajo i merë aty në ata ambient të përshtatur si një klinik private dhe i dërgon në Fier. Atëherë, është rikujtimi dhe një dy mesaje. Në fakt, nuk kam, janë pa fundë, sinqerisht për mundova, sepse persona që kanë komentuar aty i kemi kontaktuar personalisht. Sepse dikush më thot dhe me të drejtë, që një pjesë e tyre komenteve që shkruajnë këshu personalisht mund tjetë abuzim. Marrin shkak nga situata dhe abuzojnë. Këto dyja që lexuat, që ne i rilexuam si komente, i kemi kontaktuar dhe janë të vërteta, kemi kartelat, kemi gjitha gjërat e tjera. Zoti Ylli më ka thuar një mesazh çarçaf, dhe un po i them nëpërmjet ekranit, Zoti Ylli, mund të jesh mjeku i përgjithshëm më i miri i botës. Nuk je imazherist vëlla. As kardiolog. Pas ka shkruar ty mua. Gëzoj respektin e pacientëve të tjerë me gjithë respektin, nuk je imazherist, siç nuk jam un pilot, edhe nuk e kam këtu inxhinier. Ashtu bravo. Bojm punën tonë. Po ta themi me zë të lartë, mjek i përgjithshëm je simply the best.
këpucar që ndroke këpucët. Merë me shpenale. Unë e kuptoj që ty të bje kjo pjesë, po ty duhet përbalësh me këto mjekimet gabuar që këdhëm për shkak të recetës. Ndije pak se shton kolektë tu, që se marin guximin ta mendojnë që mund bëjnë eko apo gjëra tjera jashtë profilit. Sepse ilaçet në përgjithësi kanë efekte kolaterale. Imagjino që efekt anësor dhe të drejtë për drejtë do kenë organizmin e njerëzit, ashtu siç ja ke dhënë ti për infeksione apo ku diun çfarë tjetër, pa lidhje fare. Ndijeni pak. A duhen lëmë kaq këto raste pra vetëm sa të publikohen dhe të mos merren masa, si duhet të procedohet në fakt? Para se të shkojmë tek çfarë përmban ligji, si fillim duhet të jemi me pasojat në rastin kur merret një mjekim ndryshe për ndryshe, pra i gabuar ose një mjekim i pakujdesshëm. Realisht jam pa fjalë në atë që pash dhe dëgjova. Nuk di, nuk mund ta mendoj dot që brenda një kuadri profesional, një mjek ka një, të themi, kuadër mundësish, hapësirash ku duhet ta ushtrojë profesionin. Te kalimi qoftë dhe një elementi që mund të jetë i ditur ose jo nga ana e mjekut, por që është i pavërtetuar ende me dokumentacione, pra me një licencë të vërtetuar nga urdhri i mjekut për profesionin në fjalë, pra ushtrimin e profesionit të ekografistit, te kalimi kësaj kompetence është te jetë i rrezikshëm, të themi, mbetet vetëm nga ana profesionale për te anës ligjore. Të tejkalosh kompetencat apo të marrësh kompetenca që të cilat nuk i përfiton apo nuk të takojnë është te të gabuar në mjekësi. Kudo është e gabuar në mjekësi, mund të dëmtoj shumë. Dëmi më i vogël është nëse jep një mjekim që nuk është i nevojshëm, por nëse nuk vlerëson si duhet një element diagnostik patologjik në prezent në organizmin e një pacienti që të është ofruar për ta marrë këtë shërbim, atëherë mund të rrezikohet jeta. Çdo medikament është një helm më bete të themi. Pra çdo bar ka një efekt pozitiv për cilin e përdorim, por sigurisht ka dhe shumë efekte tjera të padëshirueshme, e vlerësuar nga mjeku. Balanca midis këtyre dy efekteve anon në anën efektive të tyre. Jo vetëm që është dëmi që i bën pacientit, është dëmi që i bën shoqërisë, pra nuk është një dëm personal. Kjo është kresa zyrtare e urdhrit të mjekëve, konkretisht të Këshillit Rajonal të Fierit, i cili këtë rast e ka konsideruar më një herë, ku na thuhet ndër të tjera se ka nisur procedura e verifikimit mbështetur në rregulloren e gjykimit disiplinor të këtij urdhri. Ylli Muçelli është i pajisur nga ana e këtij urdhri me licencë për ushtrimin e profesionit vetëm si mjek i përgjithshëm. Nga momenti që u shfaqën pamjet, ne i quajmë zërin se na i keni dorëzuar. Po. Dhe çfarë bëm? Me një, domethënë kemi dërguar prokurorisë, tani presim përgjigjen prokurorisë. Nëse nuk është bërë regjistrim penal, vazhdojmë ne. Së pari unë e kam parë si emision dhe të them vërtetën, u habita sepse në neglizhenca mjekësore nuk kupton jo vetëm mënyrën se si një mjek trajton pacientin, por është edhe mënyra se si ai e rekomandon pacientin. Mjekët në tërësi duhet patjetër të ketë një disiplinë penale. Pse? Sepse ato trajtojnë qenie njerëzore. Organi i akuzës gjatë hetimeve paraprake ka mundësi në fund fare të ndryshojë akuzën, por mund edhe të mbetet në shpërdorim detyrës. Pse? Sepse shpërdorimi i detyrës kërkon shkelje të ligjit. Pra, në rastin konkret, urdhri i mjekut bazohet në një ligj. Kemi të bëjmë me një vepër penale të dyshuar si shpërdorimi i detyrës. Patjetër duhet të bëjmë një ndryshim radikal që do të jetë ashpërsimi i masave ndaj çdo mjeku që shpërdoron betimin e tij te Hipokrate. Çat themun. Penale thot juristi, urdhri i mjekut thot do merremi ne me këtë punë, nëse ka filluar prokuroria, e çojmë ne për penale. Mjekimi i gabuar sot është i tmerrshëm. E thash atë emision po e them prap, mund të ndodhi që një mjek i profilit tënd të jep një mjekim të gabuar nga perceptimi i tij i gabuar i sëmundjes apo i simptomave. Okej, ndodh kudo në botë. Po të mos jesh kompetent për diçka dhe t'japësh një mjekim, kjo është totalisht e gabuar dhe penale. Thirrje shumë dashamirëve, mjekëve kudo nëpër Shqipëri. Qëndroni tek profili juaj. Ju mjaftojnë klinikat private që keni. Ju mjaftojnë ilaçet që vinin nga spitalet, nga shteti për të shitur nëpër farmaci apo ku keni klinikat tuaja. Mos i merrni qafë njerëzit duke mos qenë stomatolog bëni stomatologun, duke mos qenë kardiolog bëni kardiologun, duke mos qenë ortoped bëni ortopedin. Qëndroni aty ku jeni, mjafton ajo që vini, kuptohet jo të gjithë, por një pjesë e mirë e juaja. Siç ato përgjimet që dolën,
që si tha, ta qojmë në fjerë këtë se ka varreza të afër. Ka varreza të afër. Moj vajza, së më ka rënveshi, ka filluar ca dentiste që s'kan punë të bëjnë fillera, mbushin buzë dhe kështu gjërashe? Ne kemi treguar në emisioni. E keni dëgjuar dhe ju këtë gjë? Ua, po ne kemi treguar këtu në emision mi. Oh. Ose mban mend mi, sezon e kaluar. Oh. Po mi, mbush edhe mballa, ajo të bëtë edhe filli ring, çaj janë këto budalla. Jo, më than nga që kanë ngel pa punë, bëjnë kështu. Po nëse nëse ngeni pa punë këto që bëjnë fillera, mund bëjnë dhëm? Jo. Jo, jo, nuk e bëjnë. Anastasiell ka zgjuq bëka. Natën e mirë dhe përshëndetje. Shihemi nesër mbrëmë. Natën dashur miq, fjetë qire hapë. Shnef mirë pashë. Fala. Është momenti që qohen të qikë to, shtrikjen pak shu, dhe fillojnë kërcimin. O marë, sot që kje sot, je shumë e trisht, je shumë e qetë. Ha? Si je këshu sot? Je shumë mirë. Ha? Je mirë? Yll. Yll, që yll, edhe e, të tha yll. Yll, mjek i përgjithë. Gjëgjë, jo yll. Është gjëndja jote apo lukus, kush ishte? A më fol. Mjek i përgjithë që më thash. Thriti. Flonza. Flonza. (0-67-228-88-88) Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.